Mirëmbrëma. 6 për 6. Zhvillimi kryesor politik I sotëm është shpallja e zgjedhjeve të pjesshme lokale në 6 mars. Në 6 bashki ku kryebashkiaku ose mungon ose është në detyrë prej gati 3 vjetësh. Do zhvillohen zgjedhjet vetëm për kryebashkiakët. Vendimi I presidentit Meta është I vonuar për së paku 2 vjetësh, gjatë të cilave ai më shumë se kushtetutën ka pasur hallin fillimisht të opozitës, pastaj të RSI-s dhe tani në fund edhe të foltores. Këto zgjedhje sipas edhe vetë deklaratave të Metës dhe sot për presidentin e Republikës presohet të sjellin humbin e Bashës, I cili kanë gjetur një shkallë më lart në klasifikimin e armiqve të presidentit, duke kapërcyer për momentin edhe Edi Ramën dhe socialistët, të cilët ai I takoi ndryshe nga demokratët për të konsultuar datën e këtyre zgjedhjeve të pjesshme. Në shkëmbim duket ka marrë optimizëm thjesht për udhëheqjen e vet për vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila pritet shpejt të vendosë mbi shkarkimin e tij nga kuvendi pa opozitë dhe vetëm me votat e socialistëve. Sigurisht që këto zgjedhje, të paktën në letër, nuk duhet të jenë shqetësim për socialistët, pasi synimi I shpallës së tyre nga Meta, I cili deri dje mbronte qendrimin e kundërt, ka vetëm për synim shkatrimin e mëtejshëm të PD zyrtare, tashmë të kontrolluar nga amerikanët. Në të paktën 4 nga këto 6 bashki, po të referohesh rezultatit të zgjedhjeve të 25 prillit, si përballë e fundit elektorale mes palëve, socialistët duhet ta kenë fitoren të sigurt. Dashnorët e flakë të Saliut po thonë se edhe në Shkodër e Dibër ku demokratët fituan në 25 prill, do ndryshkohen nga çunat dhe vajzat e foltores. Gjithsesi, kjo mbetet për tu parë, pasi gjithashtu për herë të parë, Partia Demokratike konkuron në këto zgjedhje pa hijen e errët dhe të errësuar të doktorit. Përballë një elektorati I cili thuajse prej 9 vjetësh ka patur një zgjedhje edhe të detyruar vetëm socialistët, të cilët jo rrallë janë shfaqur problematikën e qeverisje qendrore, sigurisht dhe lokale. Për shembull në Shkodër dhe Vlorë, dy fituesi socialist nuk e gëzuan dot zyrën, sa për shërbime të brendshme, por më shumë për gënjeshtra të vogla të mëdha për të shkuarën në tyre penale. Në Lushnjë, socialistët ndjen dorën e drejtësisë së re, mbi kryebashkiakun e arrestuar Tushë. Në Durrës, kryebashkiakja e zgjedhur dha dorëheqjen në kulm të krizës së tërmetit, thuajse dursakët e kishin zgjedhur në konkurs bukurie dhe jo në detyrë publike. Në një shenjë mungese serioziteti politik, kryetari I zgjedhur I bashkisë së Dibrës la detyrën dhe u fut deputet 25 prill. Nësa zgjedhjet lokale të parakoshme në Rrogozhin erdhën me vendimin e perëndisë, I vetmi rast ku socialistët nuk ishin mëkatar. Ndaj 6 marsi është I rëndësishëm edhe për ta. Është I rëndësishëm për moralin në bjerë të qeverisjes, në këtë mandat të tretë bërë edhe më shumë arrogant nga cfilitja e një opozite të ndarë mes dy sëmundjeve, kancerit Berishan dhe anemisë së Lulzim Bashës. Dy prej këtyre bashkive I përkasin qarkut të Tiranës, aty ku drejtues politik është Erjon Veliaj. Kryebashkiaku I Tiranës duket se ndër të tjera vjen në një sfidë ditore dhe presion për të merituar besimin e kryetarit të vet. 6 marsi pra është rëndësishëm edhe për të. Me Erjon Veliajin do jemi sonte. Sik. Mirë se vini në Real Story, urojmë se ardhë.